Jemi këthim 53 personë të kam një mysafir special i cilin a vjen prej Amerikës drejt në Kosovë Show, shqiptari jo, një është i klinës, Franc Nikolaj, mirë se erdhën në Kosovë Show, mirë se të kapru, zoti, si e? Ha? Mirë. Shakimën? Pak emocionë. Për çka, për kujna? Studio pak. Ha? A, të shkëm të grondi, bro, në shesh. Për ju, për shfarë të grondi. Dreset. Që shkojmë? Për fasha zetin, sa përse kam emisione, ton ti të rrishtë. Gëzuar, Franc, për ndryshe, gabim e thash sepse mysafiria e tretë person të është Big Mama, Big Mr. Erdhën Kosovë Show dhe të regona pse dole pe Big Brother dhe qëfar problemi ki me Antonelën. Mirë si gjeta spari, unë e deshta me thanë se atje një loj si Antonella, që mi bërë ato drejdinat e saja, unë me dash me shaj, do shaj shqip, do shaj serbisht. Ja, e kësho, e kësho. Unë nuk me intereson, po me dash me shaj, a ka thanë shaj serbisht. E kësho, më serbisht, e kësho, Big, Big, e kësho, Big, më zbën hajgore. Nuk ka si, nese, Arbanes i kam thanë, po ashtu i kam thanë edhe asaj, se mu nuk me intereson pare hiq. Se unë e 20 vjetë karjerë kom, edhe me dash të unë me shaj, shaj serbisht e shqip, nuk me intereson pare hiq. Nuk ta një në dyhish. Qështë që kam emrin Big Mama, ashtu e kam edhe dajmë zemrën Big, a kupton? Zemrën e modhe? E kupton Shqipri, e shtetim. E ke shoveq, e ke shoveq. Por e kom sha, por është një loj si ajo, e bënë punën për të sha. A, për të sha. E ka lypë, thua. Këtë të kështë, Franci është ndelemitusit më të mirë që të kohës tonë moderne, jeton Amerikë, është vendasë jam i klinës, po këthejën në Kosovë, ko pas kohë dhe na relakson me emitimit e karakterëve të ndryshme njerëzve pro publik dhe karakterëve të serialeve, të skeqeve të ndryshme. Franc, për ku shi vlog të emitimit i? Ah, qysh, e kam pa thonë edhe herë që konë rrujma ku jam koni vugël 8-2. 8-2, po kërë koterë. 2 rrujme 8-2, kanë qitë mu, edhe ma kanë zerë talentit. Ja, në me thonë ku jam konë shumë i vugël i kam posë në qef, mi këqyru mërë shqiptore, po i prallës të panë të nise, shumë e shumë me bon, hajtë e këmë bo zyrën, hajtë këmë lujtë na për shpejerë, tani kam shku na për dita shkollës, na për teatrë. Bravo. Gjona, kështu që e kam posë pak talent, mu i me thonë. Kur, do me thonë, unë që jam ushtru për apasqyrë, me thonë që atin ta ushtrejshet personash, fort. Po, ka orë spontan. Spontan. Rjell shumë. Apo t'i dhënohën këta kur për jemi tënë? Jo. Nuk i dhënohën. Do me thonë, nashta 99% janë krejtë okej. Apo është Aden të ka dole se aden kësë është talent. Nuk jam bashkë që shtone. Po, okej. Mirë, me gjabib, që që ki punët me Eminën? Uff, a bërbash, ma ki përmenë Eminën, po. Po, duke që përshë se valohi. Ha? Youtube, na. Se? Me të ka dzu drejtë valohi, më valen. Kër pëdanë me në gjeru që shto, apë ti se pëdanë me Simoni. Po. Kuko. Ha? Të shenë herë telefon, po kush drejtë që qikti telefonin. A po gjelëzon, ha? O, Saba, akshar tek tëri ta krygjerimin me telefon, bili shpesh, për ma banë si mëni më zdirë, mërë me telefon, se nuk e kjera skenarin, në i thamë, o, shka me bërë, bërë, se e minës, dhëtë me thirë. Dhëtë me lemru. Hu, hu, s'ma qeshë, ma shumë. Mirë, pa gjasheq, kure kërrej, mas fundi herë, Sabilën. O, pasha, shmirë të ne gjenë, unë e gjyre që pëtë thamë. E pa, jadhon, ka ishë plokë në dit, e nuk e bëhet, ati pse? Epse, thuen, si me fe, si me kanon, të me thonë, da jo kjo dollë për gjenjetit. U dollë. Apo me rëshët. Po. Që të duhet me kuptu? Pa da jak. Pa da jak nuk bën hisë. Kudro! Gjën! Shkje ka, ka dollë. Nuk njën. Të halakot. Në për oborë? Po, po. Apo një vritë? Apo një vritë kështu? Nisa të shkoj me... Bravo, bravo, Franc. Karakterit të orë kështu ti i ki kështu në qef, edhe bedatin. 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 Dere e si si të honë. Ue Sabile, ue Sabile. Ue të honë të dere e si të honë. O, vëllohi me Sabile që aty. A, bupa, bupa, bupa. Po kopim që është nga për krevete. Hajt, dere e si. Zëti, hajre bolë. Ue, që shjeti? Mirë, mirë. Këtë nam? Mirë. Mirë, shumë. Mirë ju? Pasha zëti. Qështë pëhet? Mije, bravo, kryetarë që si kini punë në komunën e rejtë ashti që... Për zhatin me thanë, adin dhe me thanë mirë që shka, për shka në komunën e lënëmjetë, për shpaj dhe shta me thanë adin për zhatin, lash, lash dreshjet hangqet, që shë ngëtësat, adin me hangër, si dalerin, adin me hangër, zhati, hajre bërë, e bukur, a? Një komunë bëdalë. Një komunë bëdalë? Për zhatin, një komunë bëdalë, sa me dhe ata tjetër, një komunë... Ato vajzat që përpunën aty me juve, që ka punë aty në këtarë? Për zëratin kam respekt të madhë, edhe dhe me thamë për një ajka që... Po, sigurisht. Pa, në komunën e Lëlmirit, që përsej kina me shu për para, se kina mjë dhjenë ta.
Me... Pa, njanin dhët me ba. Pa si këm unë, besoj se... A, këna mi qëmë procesit për para. Ka dal dal. Pa e shala. Franz, gëzuar. Gëzuar, Franz. A pe ki fështirë mu tjetërzu për një karakterin karakter tjetër? Jo, jo, nuk e kam shumë fështirë se që ata që i di, po janë dhe imitime që i bëj, po janë sakt veç fjollë që ka i kam një prej humorit. Prej karakteru, po. A, pëtën. E janë dhe karaktere që i bëj ku t'hinë të, po, jam si ku nukon aj, si ku nukon aj, me vese, me krejt, bile mi që mbib, kur kena në gjiru që t'ashtë fundmi, jam kon edhe Simoni ma bone, tha, këtë mirë që je ka imi tënë, tha, po ku këtë pijon edhe veset e tina, tha, që shumë nuhet me i kaja, përden, e jam bo për të këtë këshë pijiki, adin, që shë përmira me atë lafa, përden, e pijiki më abetin, në më hanë ku i ke gjithë, tha, dhe veset. Logiken. E janë shpesh që hinë logik tina, po këtë, e këptën se shka... Çka do të më luaj, çush e luna, po kupton? Bravo. Franc, domethën me bë imitim është kuaja vështirë, se duhet për vetë gjestave, duhet edhe logjika është shumë e rëndësishme kur ti ja merr personazhin aty për aty është. Edhe mande jeni trupi e tina, jeni mendën e tina, jeni çdo gjë bën sikur me qen vet personazhi i vërtet. Ato të më hash, po më duket edhe Sevdain e kemi tu. Po, e kam çumilin, lytën. Sevdain. Hajde, Sevdai, në njënë për karakterët, Sevdai është aktore mërkëllushëm i bi 50 karakterëve. Po, po, i veti 4 letit. Sevdai ma. Përbëj këtë qëmine ma se lytën e di shumë a mirë. A që tu e ka parë pura, bet ka të zhuti drejta, di që shka shka u ba. A kur ka arë që tu, gjari që tu e din e erë, di lakit i broslisë, a kume di shka është, kuku që ka pici të godë digër. Kukuk, që shka u ba ba këtu, e, që bë ba, he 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 Po shkerë më ti atje, për herë të, ashtë bo bërë që të bëjt adit, bo kuku për ti, adit se ka me të bëjt kjo. A jo ta bërë të adit ty, se pi edhe gjo, tukuk, edhe gjo. Dytën. E, ta që tu ta shumë bërë api shkova. U tu ta shumë bërë me denë kuj dali kratë, të adit fërën, që të pi shumë. Gipen, a ke mujtë nëherë gipen me mitu? Gipa? Gipen pak në ashtë amurë, se kam kopë nëherë. Provo pak gipen. Pe provoj sa shumë sporë, nëse kam parë. Ma shumë se kam të rrume, e pora herës, ta vëdhe. Shkon të zhvillu. Mirë, stop bish pak vill, tjera karakterë se njësa mi harru, se shumë pënën. A kone e që sta përmenone? Po, është Erjoni, është Zymiri të kryetarë. Po, Zymirin, okej. Edhe Kita është Fukën, mëjme ta bo. Fukën, po, a pa tjetër. Fukën gjithë qysh. Zyrën. Po, okej, hajde, hajde. Vill, shkojmë. Po, hajde. Ku jemë në Fukë? A që dhe rrisë me bonaj problem qëtet? Pëlluj futbol më shumë, baba për miru në kontë, pësi dhe ka kontë të mija. Në futbol? Sa ti në kojnë ati njërë se mëjnë me më mshu, e ti e kam. Baba me ty të në kohën? Pa. A po bënë problemin qëtet? A i remën a kohën e fundit? Ka i herë për shazetim me të kazu drejt babushin e pëshen, a të fëtët me mshu e lënë mastrina. Me në herë mas babushin? Pa, kupë kapa, kupë kapa. Uat, mos përtit! Mo, mos përtitë shëmë. Shumë. Përtitë shëmë. Së përlon asë me fellë. A ki qef murej me njerës kështu? A ki qef, a të vjen një farë energjia për murej? Ma kalon baba në gjak. Për dhëtë me mshu e dhone. Për thua? Me përtri. Zimer, që shë ki punë me këtarin? A, që në më të kanë zonë të rajtë. Këtoni, këtoni është i mirë, po. A ti me... Mos i kimi vërë një 100 euro, është të më milonë të kërë. Jo, për një, për lipë të këtari në rejtë, të këtari në rejtë. Jo, për e kam bërë shumë atin, atin s'po me jene, pa, a kipë e ti. Jo, për një, nuk kam bërë dhe merë visë këti qesë logajitë komunës. Skoder, që ti është dhe me thonë? Dërsa me thonë këtari të jebë, dola me dëpun me kry për taksat komunale për këtu. A këtari këtu? Jo, jo, zdi njëla, a mundë është, shka janë këtu? Kush? A do të me përësi, a hohen? Jo, jo, je për këtari qëtu, një dokument. Olash, olash, a bedin që po dhëtë bë? A heqë s'pë ta kapë, zë me? Jo, jo, zdi njën e fënë me kretë të lanë, zë... Okej, erë jam, pëse dole pe për puthën? Përse më ka hupaj? Hupi vili ta vi pak. Po së gotë. E këpusim këtu pak vili. E e gati? Pita përvej Arjunin. Ani, përvoj, përvoj. Fresh. Vili, bënë gotë që jetë të përvojnë. Përvoj e. Jo, Arjun. Mirë. A shkojmë?
A të shumë? Po, Erjam, pse dole pe për puzën? Jo, se qëre, unë ku përshkoj atje, pi bëjt 2-3 trakime. Po. Ata po më thujen, abedin, jo i të po lojt keqe, jo të asi, jo i të po të li falojna. Unë pi thëmë vlo, ju pi bëni të me thonë 2-3 pëlqime, 5 trakime për një ovë, edhe po është emisioni t'il, as po është emisioni t'il për mua, edhe që shtu punëzena, orë. Edhe dole, mandi, po, e vendose me dole. Edhe dole, me Mikelin i vendosa pikat mbi i, qarë. E satë, pëse ki vendose me i në TikTok? Po së marra kaste, pra. E pëse? Ja. Qëra se, atin unë e pak, atin jam kështu i famë, shumë atin vetë për e natyrë. A pëse po shohë në TikTok, oj satë? Ja, pra, së po shohë. Qysh më shohë? Ja, pra, se po ma djolli mirë. A je sigur që i bërë djali mirët? Po, ma së më rakaste, për ka jema vëllë. Po, këtu jemë në, po ti ka jema vëllë. Qa këto? A ki më këti pra më bërë shtilë? Po, gjithë. Kur? Gjithë, ja se unë e bërë shtilë në se lo, kur? A ja ki po hajrën thomës? Ja, pa i... Po, po. Po, a? Po. A i të morë parët për TikTokët? Pa i po ka pak, po. Ja, po zdi që ato janë bonja 8.000 erë. A je dash edhe s'po pën me vujt edhe atin edhe po vujt. Gjësyr. Qa shtët? A po mërakusë të nëjë thënë? Ja, ma së mërakast. E ti, a po më në hera akina i mërakti? Ja, së mërakusë. Mo? Ja, asë për të këqyri. Hiq? Ja, hes. Ves në internet, kërë, të unë ditë. Ves në internet? Kërë jemë i zyrë? Që është i e zyrë? Shemë dadë, ku jemi në më shimë t'i sta pas në pa? A je lodhë? Ju, bre, shfar të lodhë me dadë, po kesh me ata agranin e flërinë, me mutërën temë. Po. O zhuti e vera atarë, këni në patë mi bada analiza në Prishtinë. E shkuve të dektori e banë në hurë, thash, ku e kam i tasin e analizave, lipe lipe tasin, lipe analiza se kisha banë rinën, këm a banë i flëria, thaj të lypë me qëta, thash, pu me që për qëta jam të lypë, tha unë më rekom pitha të menu se anë së ki mulla, ta zhët e dhe vratë, pa. Na ka këthy zyren, ndjes post, zyra një aktore që jemi rritë me humor të saj, por ka ndru jetë dhe ne lutemi për shpitin e saj. S'kam qëve me ndërprej, po duhet me thonë se më kam post komente, adin, jo zban që është, ka vdekje, adin nuk është mund në skene sani, tash... Aktor nuk vdesin kur. Legenda tash nuk harruen, duhet ka jermi kujtu shqyrë se kam qatë imitimin e soj, edhe kam njoft që është ka lujt e krejt edhe e bëjmë i gjithë qëtë. Bravo. Franz, ti e në Amerikë dhe sigurisht Kosovat mungon edhe vendinët mungon edhe mandej e kinder është të afshtirë pak me ushtu këtë profesion edhe këtë talent që ta ka falë zotej. Apo vjen shpesh në Kosovë për këtë punë? Ta është pjesë të 2-3 serialeve, jetë të lujtë me Simonin, me Hasanin, me Pjutre, mandi edhe të seriali Krytari. Krytari mirë. Krytari mirë. S'po më premë të në askua me lujtë në shumë seriale, se kam, dhe më thonë, dyrte hapë me në shumë seriale që janë botash. Në shumë projekte. Po, është puna që gjithë të të mujë, unë e duhet me menu me orë në Kosovë. Me orë në Kosovë. Po, është edhe pak pjesa që familjën e kam krytë, tu janë vetë atje. Edhe, normal është edhe kjo që e du që të puna. Bëti nështë ta fillimit e mija, kërë ja kam njësë me YouTube e teme me gjonat mija, nuk i kam posë më në kushtet të aman me janisë, me thonë, ho, sa që kam teknikën. Po, dhe më thonë, me kalimin një kuës, unë e kam në qef, kam pënu me humbje edhe... Ti dhe më thonë, këtë pun ki me bo? Nuk i më nëllë? Nuk nëllë, na. O, është pak problematike sa atje pënoj e kam një punë primare, që mirë nga me ta. Në me dikë? Edhe kur të vidë, dhe më thonë, nuk pëkam asë ku të manë me gjithë me bo një video sa ma shumë, nuk pëkam asë njerës që me bo dinamika, po mirë është, apet nuk është keshë ka mundë. A më shtirë me bo këtë punë atje, kur sigurisht mungon edhe kipa, mungon edhe... Shumë është tirë, se vetë du të më konë producent, regjësor, kamerman, aktor, të nga me bo vetë. A ke provu në herë me deportuat e në tregun Amerikan, për shumë? Tregun Amerikan, tregun Amerikan është... Hollywood mo? I gjonë, shumë. Hollywood mo? Shumë i gjonë. A vetën, ka njerës dhe më thonë që eshe ma të thjesht në të pikove, për qajti ka 15.000-20.000 këfullovirësa, edhe a i mënuhet me dhe, za vërten. Edhe ta din gjuhën shumë ma mirë, edhe i din rrethet ma mirë. Dhe me thonë, unë e me mënu në është ta delon ma fërt, me nëzirë dishka ideat mija, po jam mënu me për Kosovë, ma shumë. Okej, a ke mëndu në herë përshamu në personajsh me po anglisht? Qështë kishë po përshamu fuga anglisht, ose s'pëdi kush anglisht, ose biba anglisht, ose biba, ose... Ma kanë bo këtë pyt pak e... është pak... E fështirë? E fështirë. Okej, dhe i kurje në Kosovë dhe ku këta më të po ma shpesht ashtë dhe dhe po mdo këtë, i ka të mihin muzikës, nëse nuk ka bëjë. O, jo, bacë. Ha? Bacë. Jo, është... E kam bo një kongë, dhe thonë, del ka mojë që atër fillimi mojët, tash me do cak nuk e di, vishë
duhet me qitë kismet. Katë limoj, bravo. Edhe është një projekt shumë i fort, është shumë ritmike, adin është... Që e premton. Me pak kam i qipu fort. Se qita që e bala qita din personajin e Gigjës, po ta qipu i qita është fort. Gigja. Fort i ka qipu, a? Pe qipa më dhua. Po, vëlla. Edhe që kjo kanga kam i qipu. Këto, veç pak, stop. Kjo qilu me kësa jali bërë me futbol, që shokaj me këtë jali? Latën. Po, a pa latën? E di një pjesë të latës. Okej, hajt një pjesë të latës. Hajt edhe njëherë vilës tu. Latë që shpët hitës me të bëllë. A dhe që shumë. FC Lata! Që gajë. Mi aftanë prangë. A ki në i kanal tonë në YouTube ku mu me të po njerëzit? Po, e kam. Këse është mi me të po ty. Dhe më thonë është në atësi me të po edhe me të ndjek edhe me të supportu edhe me kona për teje se i bane me ti me të briljante. Ku mujna më të po ty në dhe publiku jonë përveç këtyne projekteve që mujna më të po? Përveç? Përveç edhe rjetët sociale kam France Official, po e kam dhe YouTube në tem që e kam rrit me mund të me beheka, pesat, cët. Në dhe në kam rrit dhe më kom prej familjore. 3 subscribe. Po. Edhe ka shtu të vazhdu, dhe më dhe në kam France, shkurt në emrin tem. Franci, shpesh më kanë vetë adinë se A.O.M. artistika që është. Francez, është amën francez. A je prej Franci? është amën francez. Amën i jami, shqiptovali, klitës. Franci, në mërë temin është, aty kam qitë edhe imitim e part një part, dy dhe më honë ka 8 vetë, 8 personajt në një, dhe më thonë, në një projekt vogël që e kam bërë, dhe më honë në një video, dhe që i ka ratë telët imitimi gotë qëtë. Janë shumë, janë shumë. Kush dhe me ndjek Francin në kanalën në zyrtarë një YouTube, Francë, oficiale, keni aty edhe mundi me po videot edhe të presta, edhe të mira dhe më knoj së kesh. Francë, une nuk kam shka më thomo përveç që me të falendru që ke arë prej punës tona, ke arë dhejnë këso show, edhe me të ru fatë shëndet, i ideali mirë, mësonal se me qka kena mundësi kena me të përgra. Falemderit shumë, është në si e janë, falemderit shumë që janë këtu me ty. Edhe adin, muj me thonë edhe publikit se unë nuk nalë, e mujnë me ditë edhe vetë, kryetari mirë me shokë shumë është një serial i rrisës, sa po ka orë, nuk ka shumë epizode, dhe më thonë, mujnë me ka pa aktor tri, jam fresh në tru temi. Nuk jam që kam jetë se ka shumë imitator, po dhe më thonë, me 5 personajë dhe nalën që aty, atë dhe me treja të asë. Unë mujnë me nëzere dhe treja, nuk mujnë me ka për krejtë, se tash... Po, ka shumë, po, ata që jam më dhe unë, po, se më ka një Falendej shumë, të rojmë punë në barë dhe jetë shëndet në Amerikë dhe mësonar në punën tonë. Shumë, falendej. Ishte knasi. Knasi, jo, jam. Të të marketing si kush dush. Si kush pëtë në dhe. Si kush dush, si kush kish qef. Si kush kish qef, me pëtësit fërë qënë. Fërë. Marketing si shkova.